Një kompani nga qyteti i Shkupit do të paguaj 5 milion denar, pasi nuk i ka paguar detyrimet e importit në dogan. Si pas akt vendimit të gjykatës nga një kompani nga Shkupi e cila ka shmangur pagesin e taksës e importit gjatë importit të gazit, dogana do të arkëtoj gjithsej 5 milion denar, 2 milion para dhe 3 milion nga malli i konfiskuar, ndërka që këto para do të shtohen buxhetit të shtetit. Drejtoria doganore do të mbledh 2 milion denar, para që do t'i shton buxhetit të shtetit, pasi një kompani nga Shkupi kanë tentuar të shmang pagesën e detyrimeve për import për 12.536 metër kub gaz argon me vlerë të përgjithshme prej 1.555.108 denar. Sipas akt vendimit të gjykatës, kompania duhet të paguajë vlerën e mallit për të cilën është bërë kundërvajtje doganore. Detyrimet e shmangura të importit prej 371.670 denar dhe gjo për kundërvajtje në shumë prej 150.675 denar. Përkatësisht transportuesi nga Moldavia me hyrje në vend që të doganon të malin e shkarkoj atë direkt në kompanin importuese dhe tentoj të largohej nga vendi, për mes vend kalimit kufitar Tabanoc pa dokument për malin e doganuar. Në vend kalimin kufitar Tabanoc, doganierët pas kontrollit të dokumentacionit konstatuan se nuk janë arkatuar detyrimet përkatëse doganore, gjithësisht nuk ka përfunduar procedura importit, pas së cilës rasti është dorëzuar departamentit për kontroll dhe hetim të drejtorisë doganore. Inspektorët kanë vazhduar me zbardhjen e plot të rastit dhe të gjitha provat i janë dorëzuar gjykatës themelore në Kumanov, nga ku është shqiptuar akt gjykim për konfiskimin e automjetit dhe cisternës, me shumën në vlerë prej 3.161.084 denar, dhe kompanija importuese të paguaj vlerën e gazit, detyrimet doganore të shmangura dhe gjobën.